Prej cilit vend po na lajmërohesh fillimisht na trego? Unë jetoj në Gjermani, në vendin Gelsenkirchen. Edhe më trego pak që sa kohë je atje? Unë me 5 vjet jam shku në Gjermani, kam ardhur kur e kum pas 5 vjet këtu në Gjermani, e kum kry shkollën, e kum studiu ekonomikën, e tash jetoj që 30 vjet këtu, 31 vjet në Gjermani. Mm-hmm. Kosovë vjen shpesh? Po. Njëhem vjet. Po. Mirë, sot të kemi ftu drejt për së drejti në TV1 për me diskutu pak për garën e fundit në cilën ti ke marrë pjesë bashkë me qenin tonë, po fillimisht për para se të flasim për garën edhe me nga tregu pak për eksperiencën në atë garë, nga tregu pak që sa je pronar i këti qenushit. Unë qenin e kam që 7 vjetë, dhe prej që është klysh me vetë jove kumbleone, u ardhë të unë në kështu, e prej që atëre jam tu shtru me qenin temë. Mm-hmm. E ke marrë shumë të vogël, pra në një farë forme, ti e pas ke mësu gjitha ai që i ka mësu deri sot, janë falë ti, dhe në fund normalisht një farë forme ndihesh krenar edhe për çmimin që e pas ka marrë. Po, unë kur e kam marrë, unë sens kum ditë se s'kum pas punë me qenë hiç, jam shku në shkollë qenëve, trajneri unë kam mësu mu qysh me ushtru qenën, qysh me ushtru unë e vetë, qysh me ndihmu qenët, për që ata kena rritë shumë. Mm-hmm. Po, pse e rdi fillimisht idea për të marrë një qenë? A mund të dim këta? Po, kër jam ponu në e vogël, jam tutë prej qenëve. Tani jam shku në të shokë, me nejtë musafire, ata kam posë qenë, unë e gjithë jam tutë, ama ata unë kam thonë mu, hej, qëre, a mundu me ta hjekë tutën, kada kadole kena, ma kanë hjekë tutën, tani e kum po qëfar karakterista mirë janë qenë, kështu, e kur jam koni valë, këmë thonë, një ditë po du me pos në qenë, para 7 vite këmë blej qenë. Mm-hmm. Edhe këto 7 vite ti ke punu gjatë gjithë kohës me të, po të regon pak për sjellën e parë që ja ke mësu. Qëka i ke mësu mas pari? E ke mësu unë mas pari për me ngu, për shemë, dhe kur dolëm në bashkë, unë e thire, a i dohet me ardhë. Mm-hmm. Kur të thamë për shemur ullo ose bërë poshtë, a i komondet dohet me bëkshu, e që ato ja këmsu në këtina. Mm-hmm. Po, sa, pse, ku është tash? Ku është, pse se kemi... Qëto është, në atë një. Aha, hajde atë, shohim pak? Që? Nuk qenë nga interesu, nuk qenë nga interesu me dalë. Nuk nga e treguve emrin. Fukano e përende. Fukano. Am të regon, so ka qenë e pështirë për këto 7 vite ti me jam su gjitha këto që Fukano i din? Edhe so komanda deri tani? A ka numër që i kam su? Valon, fillim shumë pështirë u kom për mu se sens këmë ditun. Edhe nuk jena konë në kështu një tim bashkë kështu mirë për me mësu, e tani këshumë me ko, kadar ka dole i ku mësu në këto senet, qysh me thonë këtina komandet e kështu, gjdo dit ushtrojnë me këto, gjdo dit një 15 minuta, ma shumë jo, se që atë nuk din shumë me mojt men, e për që ata nuk ushtoj qatë shumë. Komandet kështu me numër, s'muj me t'kallzu valojnë, ama janë shumë komandet që i din. Që i din. Po mirë, zakonisht, qenë për të mësu një komandë, duhet që të mashtrohen me diçka. Fillimisht, me qka e ke mashtruti, me qka e ke pëthemi... Jo, unë mashtruhet nuk e thamë, po unë e thamë shumë me motivim. Unë për shemë, kur të shtroj me qenin tem, e kam qëtë mi motivu, për shemull, ja buk me hongër, për shemull, salom, ose djatë ko shumë qëtë me hongër, ose me lojna. Po, në një farëforme, me mashtrim e shpërblim. Mashtrim dhe shpërblim, të dyjatë. Ti e bën këta, unë të bëj, ta japë ushqimin, ose ta japë. Po, qëka i përqenë mas shumë ti për me hongër? I japë mas shumë ti salom, ose djatë, ikona mas shumë ti. Këj hanë shumë sene, për shemull, hanë këj edhe banone, molla, dorda, edhe të shumë sene hanë, ama mas shumë ti ko qef salom edhe djatë. Djatën, me këto të dyat, po më duke ti kam sut gjitha komandat, mas mirë ti edhe mas leti, ja? Mas shumë ti. Mas shumë ti. Po mirë, hajtë po këthemi tash pak të gara dhe nga trego fillimisht, a ka pas tjerë shqiptarë të cilët kanë qenë pronarë të qenëve në atë garë?
Tjerë shqiptor nuk ka posë heq, ama as Auslandera kështu s'ka posë heq. Goti krejt veç Gjermanse Auslanderat, ose edhe shqiptorët, për shembull, nuk i mojnë qatë shumë qenat, do i njohën e për shembull që i mojnë, ama nuk i ushtruen, po veç i mojnë kështu. Për që ata veç unë jam i pore shqiptor që ka morë qatë të pjesë, edhe tjetë nuk o heq. Po Miram, tregon pak për garen. Sa qenë kanë marë pjesë, si, qka përfshihet në atë garë? Dhe si ka arë deri te te për me marë pjesë këtu? 80 vetë kanë morë pjesë, e 30 janë shku në finale. Në finale në ata ne e kena morë venin e parë. Qëfar ju dashtë qenit me performu? Detyra janë konë për shemëll me qenit du duf me ngre një kanop, ose me shtyr një kertë mive të vogël, ose ka posë për shemëll 100 tupa tenisit, e ajo duf me morë tupin e vetë, ose ka morë një loj, e u duf me shti maqin teshave, ose u duf me këcy në uj, e me shku në tjetër e non, që ato shumë sene. Për shemëll ka posë edhe një detyrë, ka posë GPK-a, kështu se në aeroplan që shkojnë ato rrumë lakë, kështu, ajo duf me morë GPK-in e me ma dhonë mundur, që ato janë konë shumë detyra. Dhe gjitha këto i ka performu me sukses? Me sukses edhe mas shpeti, se u shku me edhe koha. Kështu, qashtu. Pra do me thonë edhe koha pas ka qenë faktor për fitore në këtë rast? Po. Sa ka qenë performanza ti ma e shpejt? Për sa sekunda, minuta, si shkon kjo punë? Na trego pak për eksperiencën tonë dhe gjithë përfshirë se ngarë. Parkurin e zënë finale, kërë i kina ngona bashkë, i kina pos 45 sekunda, e veni i dytë i ka pos 51 sekunda, e veni i tretë 1 minutë 20, dhe jena konë shumë shpejt. Po mirë, ti si undjeve tani? Në këtë rast e përmende pak më herët që nuk është se ka pas edhe shumë persona tjerë të cilët janë auslandera, ju the, a? Po, auslandera, kështë prej, në auslandera do shta me thonë që nuk janë konë Gjerman, po tjetë, po. Që atë, azë veç Gjerman janë konë atë, edhe une shqiptore janë konë atë. Dhe ti ja u rëmbeve qmime në këtë rast? Une qmime e ku morë 25.000 euro, 5.000 euro duhet me dhe japë donacion kështu në organizacion që i një mund qenë, ose kofshve. Po të e prite një fitore t'il, edhe pas ka pas bagi qmim, normalisht që ja pas ka blejt pjesmarja në këtë rast? Po, fitore në kumplitu, nëse kumë ushtru shumë me qenin, edhe kumë di që na jena mirë kështu, edhe konkurenca o konë shumë mirë kështu edhe fort, ama une kumë di që shansat e mija nuk janë keq me morë vendin e porë. Po mira, ke vendosë me marë pjesë edhe në përgara tjera, me qenë se pas ka edhe qmime të mdhaja në këtë rast? Une shkoj në shumë gora tjera, ama ato gora tjera nuk merë shumë qmime, ato nuk fiton qatë shumë pore, që kjo është organizacioni maj madhë në Gjermani. Në organizacion maj madhë se që të gotë që këna morë në pjesë nuk ka. Dhe te e pas kërë mbytë qmimin, po a ketë drejtë për të konkuru prapë, për me marë pjesë prapë në vitin tjetër? Po, po, kena, se na jena, na kena fitu e tani do të më mbrojtu në titullin me qenin të janë. Pra, në një farforme, shansat janë që edhe vitin tjetër të fitosh një 25 mishe. Po. Mishëm, a ke vendosë qëfar përbën me parat? Edhe si ke vendosë me shpërbly qenin? Jo, valojnë, alot, s'kom vendosë që me bo me pore, ama për mu, maranësi kam posë me marë pjesë, e me knoqë, me qenin të, me gëzu që kom bo që të senës, e jam shumë im lumëtur kërë të i bajë që të sene. Paret, jam konë shumë mirë, jam pëzur shumë, ama halosu kësë nuk kom vendosë që kam e bo. Po mirë shumë, e thesë që të pëlqenë, të me thonë në një farforme gjithë kjo mund, 7 vite që i përmendëm pak më herët, në një farforme e të kanë shpërbly, dhe pak ka rëndësi kjo qmimi. Në fund të ditës, e rëndësishme është që ty po të pëlqej ka puna me qenushin edhe me gjithmon me dërgu në përgara tila që me e pa edhe gjithë punën që ti po e bën me ta, sepse në fund të ditës është pune për bashkët, është punë grupore në këtë ras, bashkë me qenin, nuk është se jeni njëri apo tjetri. Tani, kalzon pak
për familjarët dhe parazgjykimet që ti merë prej shoqënisë apo prej rrethit, sidomos prej shqiptarëve, sepse ndoshta në Gjermani nuk besoj që ka parazgjykime të tilla. Shqiptarët, unë kam vetë një herë shumë, që pse ke dhe qenin, që apo donë me qenin, këto sene, nuk janë zu qatë shumë që e ku morë një qenë, se shqiptarët kanë menimin pak ma, zdi që me thonë, pak ma keq për qenë, se këta Gjermantë janë zu tonë, kështë janë, se Gjermantë kanë marak qenë, ama shqiptarët jo. Për shemull, prindë e mi, njëherë, momë jam për shemull otut, ka thonë, heke, më se bërë mo, e tash, e do në rajo. Mutrat e dojnë, vlau e dojnë e krejtë, ama në fillim, tonë kam thonë, pse ke morë qenin, që apo dhvynë, që apo dënë, të qashtu. Familje tona shqiptare janë tipike, sidomos kur vjen puna tek qenë, me qenë se ekziston tek ne një loj mentaliteti se qeni është për punë të tjera dhe ju për të qëndruar në shtëpi, po gadal, gadal, po më duke që po ndryshon kjo punë. Falenderoj shumë, zëqe që... Po, ka fillu të ndryshoj, sidomos ndoshta me gjeneratat e rria, edhe me print të rrinë këtë rast, po ju plëtsojnë dëshirat edhe fmive që të marin qen apo kafsh të tjera shtëpjake në shpi, e kështu me rrënë, kështu që ka të ndalje e po besoj që jemi edhe na drejt në ndryshimit. A me ndonë që do të organizosh në ndoni garti, ndoni jarë në Kosovë, pse jo? Me qenë se ke eksperienca në gara ndryshme. Une për shemull muna me organizu një gorë ose edhe me bo një seminar kështu me jep me thonë qysh me ushtu qëtë kështu une bol kam qef me bo qëtu sene. Pra në një farëforme ti në një tarë me tarë fërt po mu ishe me u të rajtu edhe si trajner për pronar të jertë të qenve. Une këtu edhe në Gjermoni kam kurze kështu që jepe si trajner, se nuk une e ushtroj edhe njerëse kështu qysh me ushtru qenin për shemull. Shumë mirë, falemderit shumë, zëqirë që ishe zbashku këtu me ne dhe që nga treguve gjitha këto informacione për garën bashkë me qenin. Unë ju uroj shumë sukseset të dyve, për shpresoj që ta mbrosh titullin vitin tjetër e ne do të ndëgjohemi prapë po besaj. Falemi.